Të nderuar pjesëmarrës në protestë, në dy protestat e mëdha të organizuara në qytetin e Tiranës me student, pedagog, mësues, nxënës dhe qytetar të Tiranës, i tharë televizjes jo vaksin me detyrim, i tharë televizjes no vax, ju përshëndes dhe ju nkurajoj që të shtoni radhët tuaja dhe të fuqizojeni më tepër për të rritur presionin mbi përfaqësuesit e elitës demoniake që kontrollon botës të diktaturës sanitare këtu në Tiranë, me përfaqësuesit e tyre, me në krye Ramën, Monastiliun dhe Komitetin e Maskarenve. Ju bithirje të punoni më fort për të bërë presion kryesisht në përmjet rrugës, por dhe në përmjet mënyrave të tjera, po presioni me numrat tuaja, me pjesmarje në rrugë, do tjeta e që do t'i detyroj të stopohen, të të rishen dhe të ndalojnë programet e tyre të depopulimit dhe të shfarosjes me anë të helmimit me vaksina. Ne i thtarët koherent të pandemisë, që asnjëherë nuk kemi të rrequr nga ideja se nuk ka pandemi, ashtu si shpesherë besojnë shumë njerëz, po ka pandemi. Kjo është një armë biologjike, këtë e kemi thënë prej 2 vjetësh, dhe kemi thënë që Covidi nuk është i natyrshëm, ai nuk ekziston, ka një elmim të cilin e realizojnë me shumë mënyra. Ne asnjëherë nuk kemi të rrequr nga ky mendim. Lufta jonë nuk ka qenë vetëm kundër lockdownit, por ka qenë kundër pandemisë vazhdimisht. Ne kemi përpjekur të demaskojmë medaljet tona në publik prej 2 vjetësh dhe në rrjetet tona sociale, pa u të rrequr asnjëherë nga kjo ide me një koherencë absolute, se kjo është një luftë dhe një armë biologjike që po bëhet për depopullim dhe për mikroçipim. Vaksina shërben për depopullim, ndërsa mikroçipimi shërben për skllavërim të atyre që do të mbeten, që do jenë rreth 1/7 ose edhe 1/8 e numrit të sotëm të popullsisë, dhe kjo do të jetë e shtrirë në kohë nëse ata do të arrijnë ta realizojnë, dhe kjo do të varet nga ne, dhe unë jam optimist dhe kur nuk besoj që projekti i Zotit me njeriun si banor kryesor i qenieve të gjalla të tokës do të përfundojë me këtë luftë demoniake që ata drejtuesit e korporatave dhe bankierët e mëdhenj, drejtuesit e Big Pharma-s, drejtuesit e Monsanto-s, pasi realizuan omegja kafshët dhe frutat dhe bimët dhe zarzavatet, kërkojnë të krijojnë njeriu në omegja të kontrolluar me anë të pajisjeve digitale të quajtura ID 2020, me në krye Rockefellerët, Bill Gatesin, edhe njerëz të tjerë të fuqishëm si bankierët Rothschild e të tjerë e të tjerë, bashkë me kompaninë e tyre që kanë përgatitur dhe politikanët të cilët nuk e kalojnë 4% të numrit të popullsisë të gjithë së bashku. Ndërsa ne jemi shumë, po të organizohemi, ata kanë shumë frikë nga ne. Kjo luftë nuk do të varet nga ne këtu brenda në Shqipëri, se si do të vej, se Rama është një shërbëtor i tyre, po kjo do të varet nga vendet e mëdha. Në vendet e mëdha ku punohet prej 10 vitesh dhe prej shekush për ndriçimin, nëpërmjet teozofëve, nëpërmjet filozofëve, nëpërmjet strukturave të vjetra të përmbysura nga Illuminati, siç kanë qenë dinastitë, ato janë shumë të fuqishme dhe kanë krijuar atë që quhet vllazëria e bardhë. Lufta jonë nuk është vetëm kundër vaksinës me detyrim, lufta jonë do të shtyhet për zgjimin e masë. Kjo është arsyeja pse ne në Shqipëri kemi hapur dhe faqen zgjimi i madh. Kjo është arsyeja pse unë nëpërmjet shtëpisë botuese Helga Sikrit jam përpjekur të bëj një punë me sakrificat të mëdha për të zgjuar njerëzit dhe për të mësuar matricën dhe realitetin në të cilin ata jetojnë. Lufta jonë, vëllezër, nuk është toksore, ashtu si mund ta mendojë dikush aty që merr pjesë në dhe do të ul nivelin e betejës tonë. Lufta tonë është hyjnore, është për ekzistencë, është për të zbatuar porositë e Zotit. Edhe në libra dhe shenjë, Zoti thotë ata që do marrin numrin e bishës, nuk do të kenë vend në gjirin tim. Unë shumë kam thirur, por pak do të vinë, dhe kjo është një betejë ku jo të gjithë rezistojnë dhe jo të gjithë e kuptojnë, por ne duhet bëjmë detyrën tonë në këtë luftë të madhe botërore, ashtu si Arabeli në pyllin me zjarr që i the me sqepin e tij të vogël 2-3 pika ujë. Kjo do të jetë një betejë gjatë, nuk do ketë
nevojë për shumë protagonizëm dhe nuk do të jetë një lëvizje politike dhe me qëllime politike për të arritur disa objektiva të vogla. Por në qoftë se ky zgjim i madh do të vijë duke rënë dominot e sundimit të iluminatit nga një vend në tjetri, sigurisht që kjo do të kthehet pasaj dhe një betejë e madhe për sistemin, një betejë për të vendosur vlerat e mëdha njerëzore, një betejë për të mësuar të vërtetën e historisë që na është fshehur, për të mësuar se si elitat globaliste sot kanë jetojnë dhe kanë sunduar nëpërmjet shumë mekanizmave kriminale, do mësojnë se çfarë është adrenokroma, do mësojnë shumë gjëra të tjera nga astronomia, astrologjia, alkimia, nga mjekësia, se si mjekësia do të ndryshohet dhe do vihet në shërbim të jetës së njeriu dhe jo si mjekësia e sot me alopatike, e cila është një mjekësi e Rockefellerëve që u ka shpëlar trurin mjekëve dhe i fut shumë në mikro dhe ata nuk kuptojnë shinat e trenin cilat lëviz kjo mjekësi që elmon njerëzit kryesisht me banë kimike. Të gjitha këto bëjnë pjesë në atë që ne e quajmë zgjim i madh. Por kjo do të jetë një betejë gjatë, një betejë që kërkon durim, një betejë që kërkon të shtojmë radhët tona dhe një betejë që kërkon sigurisht duke ne të jemi vigjilentë që kjo lëvizje mos bjerë në dorë të arrivistëve, të njerëzve materialist, të njerëzve dritë shkurtër. Gjithsesi, koha do të tregojë vlerën e gjithë secilit. Unë që në fillim e kam deklaruar që pjesëmarrja ime do të ishte vetëm në dy tubimet e para si pjesë organizimit dhe që në këtë moment unë nuk do të jem më pjesë e ndonjë organizimi, sa herë që të më kërkojë ndonjë mendim, unë do t'a jap këtë mendim dhe ju bëthirje të jini të bashkuar dhe të jini vigjilent për të mos lejuar askënd ta ulë rrafshin e vibrimit të kësaj lëvizje që është për të shpëtuar në radhë të parë jetën tona dhe pasaj për të ndriçuar të gjithë shqiptarët. Unë do të jem aty një pjesëmarrës si thjesht, nuk do bëj pjesë në asnjë lloj grupi organizativ dhe do vazhdoj betejën time atje ku e kam bërë këto 2 vjet në media, në rrjetet sociale. Ju bëj thirrje të na ndiqni në faqen tonë në Telegram, zgjimi i madh ku çështjet për cilat do diskutojmë do të jenë jo vetëm për të fokusuara kryesisht në të gjitha informacionet kundër dëmit që shkaktojnë vaksinat dhe për të treguar planin e lojës që globalistët, Komiteti 300-ve ka kundër njerëzve, por ne do të flasim edhe për temat të tjera, si që janë temat që ja u ceka pak më lartë. Ju bëj thirrje të shtoni radhët dhe të bëni presion mbi qeverinë që të tërhiqet nga ky vendim i tëmërshëm që kërkon të vrasë të rinjtë të tan, fëmijët tan dhe me çdo lloj mjete dhe me çdo lloj mënyre të mbrojmë jetën tonë, lirinë tonë kundër diktaturës më të errët që ka parë ndonjëherë historia në të gjithë botën dhe krijimit të shtetit fashist botëror të këtij shteti distopian orwellian që ne i këshim parë vetëm në për filma. Zgjoni, veproni, sepse nesër do t'jetë vonë.